Se për mua dhe për ne 7 e 7 nuk bëjnë 6 milion. A më kupton? Por për ty dhe për gjitha ata që pinë ujë kënete që me mëngjes dhe pastaj e derdhin këtu, nuk bën asnjë përshtypje. 7 e 7 mund të bëjnë edhe 6 miliard dhe nëse janë 6 miliard të kënetës, për ju janë okay. Dhe pastaj në mënyrën më të pacip, del në një kukumjaçk e kënetës dhe thot, po mirë, s'ka në gjë kjo, se kaq është X shishe verë që pije Edi Rama, po ku di ai se çfarë bën Edi Rama në jetën e vet private? Nga e di. Nga e di ai, e nga e din ata, e nga e dini ju, apo hedh njëri një gur në lumë dhe futen 100 të mençur edhe nuk e nxjerrin dot. Në këtë rast, gurin e hedh njëri dhe ata që hidhen për ta nxjerrë edhe që mendojnë që janë nxjerrë janë gjithë gjysmak. Çyryk. Si ta shpjegoj unë ndryshe, si ta them ndryshe? Çyryk. Total.